Academy serve në video tjetër për gaming. Sot kena me luajtën Among Us. Le të vazhdojmë. Shkojmë. A ju sa ping pas na. Okej, që farë update i pas ka bu. Që kjo me zemën, krymën me konë imposteri. Që airware ose që ki kuqi. Do ata që të kuqin me. Nuk po mujë mërë t'jem me shkrujt. Thank you.
treia bara zemion. Nu o să zic taie, poate că am boschep. Alo. Pinkin' e pas në 200... Ku 200 pinkin? A me këto internetet Kosovës që na morën qafë mërë bjerë. Edhe bolë vojnë jëmë që dhe prapë mërë gjumim. Qesë këtë vitohën e veç një shkollë jam. Për vataj që tënë. E pas në vëtu vetën. Na i. Se dita? Që e unë i kuna ku një bëstara. Nësër ka përqy kjo video në këtë loj, në zonë një bu like, share, comment dhe subscribe, që një video në tjetër, tëmë kalani sa më buku.